Foto Asi sunar. Sırabres, sırabres, gene gari, sırabres.
Sıra buraya işte geliyor, buraya sinema, nevane, karaman, kavim.
Thank you.
Yeah.
prosima të sërgëmënde Sotë një këtë gjori, sërëmri, gjodër janë, sa më i nësër Ase bina këtë gjëverqin Mërajë kësë, sërgëmën të gjëmëri kësë Sotë një këtë gjori, sërëmri, gjodër janë, sa më i nësër Mërajë sa më i, mërajë sërëmën, se këtëron, sërgëmën të gjëmëri kësë
که به دیاری سلام ریسکه نباشی که شکل شام بوده بگیم از برشیمی بروف مانه بوده یادی شنه وف مانه نازم من نازد از یا زار یه هم شیلی روف مان بیلی مدام شیلی مدام Thank you.
Hepimiz temelin aslan anlaşıklı. Nereden yaşadık? Bir ötaya mutlu salan. Asla bir ötaya ne bulan. Ses altına gelen yor. İstirahat ayıklarına neden yaşadık? Yapışız o aşı. 193 kadar arabeş. Karada fa'ala haraca. Sen yanı